I kam nga një pyetje për gjithë ju. Pyetje të shpejtë kështu, si rrufe. Ta shoh si do të përgjigjeni. Po filloj me Izetin. Gabimi më i madh që e ke bërë njëtë. Nuk kam ndaj veçantë diçka domon që ndaj gabim që kisha thonë, domon që kisha bërë diçka ndryshe. Zakonisht më ka dhënë mundësi me pas mundësi me mendu dhe nuk kam pas ndaj fazë të jetën që nuk kisha mendu që kisha bërë kënd ndryshe çto pse kam vepruar kështu. Ndaj gabim jetësor po mendoj, gabimet të përditshme ato mund të jenë për shembull. Apo s'po mendon, s'ke menduar? Jo, nuk kam menduar domon për ndaj gabim që kisha bërë kënd ndryshe një pjesë domon tjetër se një vendim domon me ato deri sot që kam arritë jam i kënaqur domon do të kisha bërë diçka tepër. Ai vjen kjo që nivelin e krenarisë e ke në nivel të lartë sepse asgjë s'ke gabuar. Të gjithë gabojmë fund. Po, sigurisht domon un po flas për gabimin nëse mendoj për gabimin më të domon, për orientimin tënd, për zhvillimin, për krijimin e familjes, për gjithë ato që ke bërë. Për këto domon të përditshme domon nganjëherë po sidomos kjo pjesa do të thonë jeta politike ka njerë që thonë pse jam aktiv, do të thonë jam person që jam aktiv politik edhe ka njerë thonë pse do të thonë mirë me qenë ka njerë pasiv mos me dal po jo do një okay. Vetëm. Tomori, puna që nuk do ta bëje kurr. Puna që nuk do ta bëje kurr oficer ushtrie. Oficer ushtrie. Po. Do të thonë nuk je kështu tipu sa. Jo. Edhe pse më është në studimet e mia kam fituar të drejtën e Akademisë Ushtarake, edhe kam refuzuar sepse s'më ka pëlqyer, edhe nuk më pëlqen ai lloj profesori. Okej, okay, interesant. Merem, çfarë ke refuzuar diçka që pastaj e bër pishman? Nëse vet fakti që e kam refuzuar, do të thonë se nuk i kam vrarë pishman, pasi që para se më pranoi. Jo, ka gjëra që edhe bësh pishman sepse më vonë ndryshojnë bindjet. Para se më pranoi diçka, gjithmonë mendoj prej kënd vështrimeve të ndryshme. Mm-hmm. Edhe në bazona në ato që është afatgjate. E kështu që nuk më ka rëa diçka mirë pishmonit ende, po që ndina mirë për këtë pjesë. Vështërsia më e madhe që e ke kaluar njëtë? Vështërsia më e madhe, pra në viti. Kush? Pra në viti ka pas vështë. Po viti. Unë kom qenë i shtati, doktore e dinë, se ka qenë në atë repart. I shtatë, që është i shtatë? I shtatë i smutë Kosovë për Covidit që kom kalu, du më thonë. Numëri shtatë do më thonë qenë këtë njështë, numëri një e dishim, po shtatë që e ti se pas këndit. Unë e bashkërë në tim edhe ka qenë, no. Lojmi maj, ku ko morë, lojmi në më thonë, më kanë të regu pra se me dojnë media, më ka thirë djali që të babë dul një person me ditë lindje tonë në të momit, edhe kem ditë në konë dishka. Edhe ditë që kom kalu shumë shtira më stim se ato tema e kom sfigu shumë, po ajo ka qenë. Do me thonë, Covidi ka qenë vështërsia më e madhe jotja. Ma, e kaluar qoftë, po shpresojmë që të mos kesh vështërsi tjera më. Faleminderit. Norik, vesi më i keq që e ke? Vesi, i kur i pyes njerëzit thonë, apo më kupton? E përsëri ti shpesh. E do me thonë, tu fol, e tanë koni thonë, a më kupton? Apo më kupton? Kjo përmisot, rësot, po. Përmisot, gjurë në trupë, thotë me pak recetë përmisot. Po, me siguri. Sa herë përsërit apo më kupton? Gjatë nuk e ndëgjoj veten se çfarë është problemi. Më fillu më ndëgjoj veten. Apo më kupton çfarë pyetje të bëna? Okej, okay, kanë shumë njerëz këtë vezë, domethënë, ndodh ndonjë moment që shkon mendja se s'po kupton, e përdor një herë, dy herë, tre herë tani gjithkohon apo më kupton, apo më kupton. Ndodh. Po. Faleminderit shumë.